Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërin dhe mirë se vini në emisionin e radhës. Sot kemi të ftuar dy këshilltar bashkjak, zonjën Edlira Hyseni dhe zotin Shkëlqim Fortuzin. Të dy janë këshilltar bashkjak të dy forcave të ndryshme politike, por njëkohësisht edhe aleat në politikë. Megjithatë, sot ata janë këtu edhe si profesionistë të mirëfill të fushës së tyre, janë ekspertë të fushës, ndaj ne do të diskutojmë me ta çështje që shqetësojnë të gjithë qytetarët e Durrësit, por edhe më gjërë. Jo vetëm qytetarët, por edhe biznesin. Ndryshimet fiskale që kanë nisur që nga data 1 prill, duket se kanë trezuar ujërat jo vetëm tek biznesi i vogël, tek ai që kalon në skemën e TVSH-s, por edhe tek çdo familje dursake e shqiptare. Trezira ka kudo, tensione kudo, askush nuk do të mbart barra tatimore. Por, si e vlerësoni këtë situatë? E vërtet është, ka ndodhur disa ndryshime të rëndësishme. Ndryshimet janë gjithmonë pak të vështira për t'u asimiluar, për t'u pranuar, për t'u kuptuar. Unë gjykoj që e rëndësishme është, mbi të gjitha, informacionit jeti plotë të kuptohat ndryshimet që ndodhin. Në fakt preferoj ndryshimet mos të ndodhin shpejt dhe mos të jenë shumë të kenë impakt të fortë, sepse të gjithë kemi nevojë për kohën e nevojshme, kohën e duhur që ti menaxhojmë edhe ndryshimet, por në këtë kohë ndryshimet kanë qenë disa rresht, lidhen gjithmonë me ndryshime që kanë impakt financiar në financat e kujdo, edhe individit dhe familjeve dhe bizneseve. Disa ndryshime kanë qenë në nivel qeveritar, në nivel kombëtar për të gjithë, siç është implementimi i TVSH-s për bizneset e vogla, domthonë ndryshimi i përgjegjësive tatimore. Disa ndryshime lidhen me edhe ato kanë ardhur nga ndryshime ligjore qeveritare, siç është taksa e prondësisë, ndryshime se si janë llogaritur dhe si mblidhet ajo. Dhe bashkia ka qenë edhe detyruar të përshtas këto ndryshime në nivel kombëtar, në nivel vendor, kështu që ndryshimi fillon nga lart, por pastaj ndjehet kudo në të gjithë familjet kudo që ne jemi. Ju zoti Fortuzi, një opinion për atë që po ndodh pas kësaj? Atëherë, siç thotë edhe kolega, koha e fundit ka pasur ndryshime në sistemin tatimor kombëtar dhe vendor. Natyrisht këto ndryshime kanë ardhur si rezultat i politikave të qeverisjes qendrore dhe qeverisjes vendore. Problemi qëndron sepse këto ndryshime do rrisin taksat për biznesin e vogël, tatimin mbi vlerën e shtuar, vendosja tatimit mbi vlerën e shtuar për biznesin e vogël, natyrisht do rrisë taksën për këtë biznes, do të rrisë kostot e këtij biznesi dhe natyrisht do t'i çojë këto biznese drejt falimentit ose do të rriten çmimet e produkteve për popullatën, të cilat do shtrëngojnë kostën e jetës qytetarëve. Gjithashtu në lidhje me taksën e pasurisë palueshme, e cila dhe kjo ka vënë në fuqi me 1 prill, ndryshimet janë në rritje, pra taksa e pasurisë palueshme është rritur krahasim me vitin e kaluar dhe rritja është sidomos për zonën e fshatrave, për banorët e fshatrave, ku pasuritë e tyre natyrisht do paguhen një taksë më të lartë, e cila shkon 15 deri 20 fish më lart nga viti i kaluar. Të gjitha këto pra po bëhen për të rritur si thuaç kostot e qytetarëve për të vështirësuar jetën e tyre, për të ulur nivelin e jetesës tyre. Sepse duhet kemi parasysh një fakt që edhe në vendet e tjera ndodhin rritje tatimesh dhe taksash, por natyrisht shoqërohet me politika makroekonomike, me rritje pagash, rritje pensionesh, rritje ndime ekonomike, rritje sociale e tjerë. Këtu jo vetëm që rriten pagat, por shumë familjeve që banojnë në fshat apo familjeve që jetojnë më tarë të paktën në qytet, po ju hiqet dhe ndima ekonomike. Kështu që po goditen dyherë, se për çfarë do jetojnë këto njerëz vetëm kjo qeveri e di. Këta të shërbimet e kanë më të pakta, duke qenë larg bashkisë. Atëherë dhe shërbimet mungojnë për këto banorë që jetojnë larg bashkisë. Imagjino, bashkia e Durrësit ka një shtrirje gjeografike rreth 35-36 kilometra nga Ishpi deri te Proja e Gajt dhe shërbimet atje thuajse janë inekzistente. Dhe vetë logjika ligjore e taksave është që të paguhen për të përfituar shërbime, për të marrë shërbime. Dhe shumë taksa fatkeqësisht nuk kthehen shërbime për banorët e këtyre fshatrave. Ato s'po kthehen në shërbime dhe në qytet, në qytet po dalësh në qendër qytetit
mund gjesh ndryshim, ndërsa në rrugët e tjera, apo të shkosh ke lagjet 18, apo në plazh, s'ka ndryshim fare, apo të futesh parë në thellësi, s'ka ndryshim fare. Ndërkohë që të tarët vazhdojnë paguin taksën e ndryshimit, apo tarifën e ndryshimit. Në një nga emisionet e kaluara, ne patëm në studio drejtorin e taksave pran bashkisë së Durrësit dhe njëkohësisht drejtoreshën e tatimeve. Dhe ekspozeja e këtyre ndryshimeve fiskale ishte krejt e ndryshme dhe prandaj vendosëm që t'ju ftojmë dhe ju për të pasur një zë ndryshe, një këndvështrim ndryshe, që ndoshta është dhe më afër qytetarit. Atëherë, ne të dy jemi specialistë të fushës, sepse jemi ekspert kontabël dhe përveç se jemi këshilltarë në bashki, që është aspekti politik i jetës tonë, kemi fatin dhe mundësin të kemi marrëdhënie të drejtë për drejta me biznesin. I kemi ato në nivelin e punës që bëjmë në jetën e përditshme. Shërbimet që ne u ofrojmë biznesit të vogël apo të madh, i trajtojnë të gjitha problematikat që ato kanë, kështu që pak a shumë besoj se e kemi mjaft të qartë se si është situata reale, se si biznesi i vogël sa din, sa kupton, sa mundet, sa nuk mundet. Kjo na e bën pak shpesh jemi ndoshta edhe në mbledhjet e Komisionit Ekonomisë në Bashki, ne jemi të dy pjesë e Komisionit Ekonomisë në Bashki, edhe në mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Ndoshta ndonjëherë bëhemi të komplikuar se kthehemi në teknicien duke u marrë me shifrat. Por betejat tona janë edhe si profesionistë që e njohim biznesin, paktën apo taksat e tarifat për cilat flasim, por edhe si qytetar, atje shpesh jemi këshilltar, por në bashki harrojmë shumë herë përkatësi politike sepse jemi qytetar të Durrësit që personalisht kam një dashuri pafund për këtë qytet, nuk do ta ndroja me asnjë qytet tjetër, pavarësisht mirave që mund të ketë kudo, as me vendet jashtë. Kështu që efektivisht na lidh dhe dashuria për këtë qytet dhe do donim vërtet ta shihnim sa më mirë dhe çfarë mund të bëhet për më mirë. E kuptoj që qëndrimet politike të majorancës në këtë moment do të mbështesin ndryshimet që ato kanë bërë sepse i kanë bërë me bindjen që duhen bërë. Por se sa ato janë afër realitetit, unë këtë kam dyshimet e mia. Mendoj se e para ndryshimet nuk duhet të vijnë përpara faktit të kryer, sepse të thuash do bëhet ky ndryshim u bë dhe tani po ju pëlqeu mirë, po s'ju pëlqeu. Nuk më duket ndonjë aftësi e madhe menaxhimi. Biznesi vogël për të bërë këtë ndryshim të madh të kalimit të TVSH, edhe se shpesh në studio televizive ku dëgjojmë analiza opinionet të specialistëve të ndryshëm apo organeve drejtuese, komentohet si një ndryshim i vogël, si një diçka që nuk do ta ndryshojë ai shumë jetën e biznesit, sepse kam dëgjuar kur thon një ekonomist që u ka bërë deklaratën e sigurimit shoqëror, tani do bëj një deklaratë të thjeshtë të TVSH-s. Po ekonomisti ka dhe një kosto tjetër, nëse absolutisht vetë ekonomia është e domosdoshme, nuk besoj dot që një biznes i vogël mund të bëj vetë deklarim të TVSH-s. Dhe për mendimin tim nuk ka deklaratë të thjeshtë të TVSH-je dhe të komplikuar të TVSH-je. TVSH-ja është TVSH është koncept i ri, është duhet ta kuptosh dhe nuk është kaq e thjeshtë për të kuptuar as nga biznesi i madh ndonjëherë, as nga specialist tatimor, ta themi, inspektor. Prandaj, biznesi vogël do e ketë të vështirë ta kuptoj në parim se çfarë është dhe si ajo do të funksionoj. Ti thuash biznesit vogël pa merak, nuk është asnjë ndryshim, nuk do ndryshoj gjë, është si të kalosh për momentin, të kaloj momentin, sepse... Madje ekspertët e drejtorisë së tatimeve kanë bërë dhe disa për logaritje, duke i treguar që nuk ka asnjë... Edhe kjo është e gabuar që s'do paguajnë TVSH, u thonë do njëherë që pa merak se s'do paguajnë TVSH. Sepse në fund e paguajnë në konsumatorët, apo jo? Po në çdo rast edhe biznesi do ta paguajë, sepse vetë pritshmëria për TVSH-n është tatim mbi vlerën e shtuar. Pra ti do paguash diçka sepse mbi çmimet që ti aplikon do llogarisësh që ajo i takon shtetit. Kështu që nuk ka, unë se di se si thuhet, nuk do paguash TVSH se ke inventarin e fillimit, që dhe ajo është histori tjetër pastaj se jo të gjithë i kanë të faturuara e të tjerë. Ti thuash që nuk është kosto TVSH-ja, unë nuk e di se si e mbrojnë me aq bindje sepse unë mendoj që do të jetë një kosto. Pastaj, se sa biznesi vogël do ta kuptojë realisht, do t'i bjerë i shkurt, do rrisi çmimet edhe mbledh mendje, nuk e kupton fare, do paguaj thjesht, e kishte çmimin 10 e bën 12 dhe e paguan konsumatori, qytetari. Është mënyra e durë në ekonominë e tregut, pra të ngresh çmimet sa herë që shtohet barra tatimore. Në lidhje me politikën për rritjen, për futjen e biznesit vogël në TVSH për tatim pagusit me xhiro mbi 2 milion lekë, mendoj se ka opinione nga më të ndryshmet.
Natyrisht, unë nuk duhet replikoj me kolegët e mi që kanë dhënë mendimin e vetë në lidhje me këtë çështje dhe mbrojnë vendimin e qeverisë, se janë detyruar natyrisht ta mbrojnë për përfshirjen e biznesit. Ju e keni kaluar këtë fazë pasi keni qenë dhe ju drejtori tatimeve. Natyrisht, po unë ishte me fat në atë kohë se vetëm uleshin tatimet e taksat, ishte taksa shesh dhe nuk isha përballë këtij presioni që të mbroja një të gënjeshtër nga ana profesionale. Pa një profesionalisht nuk e vuaja këtë pjesë. Ishit më i qetë. Tani natyrisht e kuptoj. Por një shtet mbahet nga taksat dhe tatimet apo jo? Sigurisht, por me taksën e shtesë natyrisht ishte niveli më i lartë i arkëtimit të ardhurave. Sot këto edhe pse i kanë dyfishuar taksat, nuk arrin mbledhin dot as nivelin e të ardhurave tatimore që mbledhim ne deri në vitin 2013. Megjithatë është çështje tjetër, çështje makro. Për sa i përket opinionit për përfshirjen pra të bizneset vogla në TVSH, unë do t'jap disa argumente, disa fakte të cilat hedhin poshtë pretendimin se nuk rriten kostat e bizneset vogël me TVSH. Ktu kam disa shënime të shkurtra për një rast. Ta shpjegojmë për qytetarët në formë shembull që të jemi sa më të kuptueshëm. Le të marrim rastin e një biznesi me xhiro vjetore 4 milion lek, i cili më parë deri me datën 31 mars nuk ishte me TVSH, tani do të nënshtrohet skemës TVSH-s me 20%. Sikur ky biznes të realizojë shitje me marzh 20%, pra një vlerë shtuar 20%, se TVSH është tatim i vlerës shtuar, natyrisht kjo vlerë shtuar llogaritet 800 mijë lek në vit. Tatimi bruto mujor natyrisht është 66.700 lek në muaj. Qoftë se do marrim fitimi bruto, falni. Qoftë se do marrim numrin e punësuar 2 persona, kostot para vendosjes të TVSH-s për këtë biznes do të ishin ose kanë qenë. Sigurimi shoqëror shëndetësor 2 persona herë 6.696 lek, 13.390 lek në muaj. Të reja, flasim. Gjithmonë me të reja. Taksat vendore rreth 2500 lek në muaj, pak të rritjen e famshme që është bërë tani. Kosto e ekonomistit 3000 lek në muaj. Kosto mujore e biznesit para datës 31 mars ishte 18.890 lek në muaj. Fitimi mujor, natyrisht ose fitimi pas heqjes këtyre shpenzimeve këtyre kostove, rezulton 66.700 lek, pra marzhi bruto, i zbresim 18.890 lek kostot, fitimi që ndanin ose që mbante ky pronar ishte 47.810 lek. Fitimi për person ose paga, se natyrisht të janë bizneset vetë mbajtjes, po, vetë me punësimi familjar, krye familjarit në familjarit e vetë, i takon dhe të qonin shpi nga një pagë 23.905 lek të dy, burë, grua, apo papit, pjerë, apo si pas rastit. Pas vendosjes të TVSH-s, për të hedhë poshtë pretendimin e qeverisë dhe të atyre ekspertëve që janë bërë me fanatizm se nuk rritet kosto, na rezulton, tatimi vlerës së shtuar do të paguhet 20% mbi vlerën e shtuar, 66.700 lekë, ose margjin brut apo fitimin i thonjza që përdoret në praktikë. Herë 20%, 13.340 lekë nga data 1 prill, ky biznes do t'i paguajë TVSH. Sigurimi shoqërore do të jenë po aq, nëse do të rrisin akoma, se ka gjasë të rrisin, 13.390 lekë. Taksën vendore supozojmë se ishte po aq, edhe kjo gjithashtu është rritur 2500 lek. Kosto ekonomistit natyrisht nuk do jetë më 3000 lek, por do jetë 10000 lek, se do jetë ekonomisti që do kontrollojë çdo ditë mbylljen e kasës, do kontrollojë dokumentat, faturat, do bëjë inventarin për të raportuar, kontrolli do jetë më i rrept e tjerë. Natyrisht pa 10000 lek nuk besoj se ka ekonomist që të mbajë një biznes me TVSH. Dhe kjo është një shifër pothuajse e deklaruar. E tregut, sepse ne jemi specialist dhe ushtrojmë profesionin dhe e dim tarifën, e dim çmimin e tregut, nuk janë shifra a priori apo shifra jashtë normales. Kosto mujore totale pas futjes në skemën e TVSH-s do të jetë 39.230 lek. Fitimi mujor që do t'i ngjelet biznesit do të jetë 66.700 minus 39.230 lek, do t'i ngjelet 27.470 lek, ose gati 50% më pak se sa i ngjelte para se të futej me TVSH. Fitimi për person zbret në 13.735 lek nga 23.905 lek që ishte më parë. Tani më thoni, këto para ku do shkojnë? Natyrisht pra janë kosto për biznes. Tjetër, pse nuk jam dakord? Por shtypin që këto janë xhirot e deklaruara, pasi biznesi i vogël vazhdon të shmanget. Absolutisht nuk mund të pranojmë se biznesi i vogël i shmanget detyrimeve tatimore. Sepse duket pak absurde që nëse pranojmë shmangen,
do të thotë që është bërë në hundët e shtetit, administratës shtetërore dhe shmangje do të vazhdojë. Absolutisht është problem me vete, që ka shmangje është problem tjetër pastaj, por ne ose administrata pa nuk duhet ta pranojë se nuk është për të deklaruar shmangjen, por është për ta minimizuar këtë shmangje apo për ta luftuar shmangjen. Sepse duket pak jo normale, tjetër. Të paktën po. Nga këndvështrimi im si jo specialiste e fushës, që një biznes në fund të çojë në shtëpi një pak kaq është sipas lëre. Këto janë bizneset okay. Vetë mbajtjes pra. Nuk kanë biznese se realizojnë fitime. Këto ka një konkurrencë, pastaj sepse është dhe konkurenca është një faktor natyrisht makroekonomik që këto do konkurrojnë edhe në treg. Ne bëm këtë llogaritje sikur konkurenca do jetë po aq, po e njëjtë, por natyrisht konkurenca do ndryshojë. Pra duke u përgjysmuar fitimi i bie që ai të falimenton nuk e përballon, ose do heqë një punëtor ose do heqë një punëtor, do kërkoj punë do ushtrohet numrit punësorë. Do ushtrohet ushtrisë pa punë me një person ose do të mbyllë biznesin. Ose do rrisit çmimet. Ose do rrisit çmimet. Mirë po, dhe rritja e çmimit këtu duhet dalë, natyrisht është kërkesë oferta që nuk e lejon të rrisë çmimin, sepse janë qendra tregtare që janë të organizuara, janë pika të shumicës e të tjerë. Gjasat pastaj janë që ky biznes të falimentojë, të mbyllet. Natyrisht në gjithë botën ka biznese të vetëmbajtjes dhe këto zë një peshë të konsiderueshme në shoqëritë e zhvilluara të emancipuara dhe stimulohen biles, stimulohen, jo të rriten taksat, po stimulohen duke u paguar dhe sigurime shoqërore, duke dhënë subvencionime etj. Etj. Këtu kanë neve sa duke duhet të mbysin fare me qëllim që të vazhdojnë të punojnë oligarkët, fuqizojnë oligarkët, kjo pastaj mund të bëhet për qëllime keqe dashse politike. Tjetra, bizneset natyrisht do ndjehen të kërcënuar nga konkurrenca, sepse do të kemi tre nivele biznesi, ose tre segmente. Do të kemi segmentin që ka xhiron 1.999.000 lek, i cili nuk do hynë të vëshë, do kemi biznesin me xhiro 2 deri në 8 milion lek, do të kemi dhe biznesin me xhiro mbi 8 milion lek. Ky do jetë i kërcënuar natyrisht kjo fashë e këtij biznesi 2 deri ose mbi 2 milion lek, do jetë kërcënuar edhe nga këto bizneset e vogla të të njëjtit lloj, të cilat do jenë pa TVSH, se nuk i kanë këto kosto shtesë. Pra, këto do goditen qoftë nga biznesi i madh, qoftë edhe nga biznesi i vogël, detyrimisht kjo shtresë do shkojë drejt azgjësimit. Po imagjinoni tash në Durrës, janë rreth 1200 biznese që janë përfshirë në skemën e TVSH-s nga 1 prilli. Imaginojnë të falimentojnë 1200 biznese, minimumi nga 2 personat punësuar, do të thotë që të ikin shtëpi 4000 persona dalin pa punë. 4000 persona. Gjithë Shqipërinë janë rreth 12000 biznese, mesatarisht nga 2 persona i thon 24000, 25000 persona të ikin shtëpi. Gjithashtu më të goditura mendoj se janë edhe bizneset e sferës shërbimeve, siç janë serviset automjeteve, siç janë gomisterit e tjerë, të cilët vlerën e shtuar ose vlerën e shitjeve të ardhur nga shitja e paguajnë të plotë, se nuk kanë mundësi të blejnë pajisje apo të blejnë lëndë para e tjerë, se shesin shërbime dhe të vëshërë shërbime natyrisht realizohet si vlerë e shtuar dhe 20% që kësa vlerë e shtuar do t'i godaz do t'i rëndoj godxak këto biznese. Këto do rëndohen akoma më shumë. Pra këto janë argumentet dhe arsyet që unë mendoj se një veprim i tillë është arbitrar dhe është ndëm bizneseve dhe do t'i godas rënd këto biznese, do t'i çojë drejt falimentimit. Ka teknicien që mendojnë se do ishte më mirë që në skemën e TVSH-s të hynin të gjitha bizneset. Ju si e gjykoni këto? Tani unë nga eksperienca e saj njoh biznesin e vogël që janë të shumë llojsh, nuk po flasim për biznese të mes të durrës si që kanë një njohuri të përgjithshme, flasim biznese të vogla që janë kudo në periferi dhe kudo që zhvillojnë aktivitetin. Të kemi parasysh që 74% e biznesit në bashkinë e Durrësit është biznes i vogël. Janë rreth 13000 biznese gjithsej, nga të cilat rreth 10000 janë biznes i vogël. Biznesi i madh 26% përbën të totalit bizneseve. Një vlerë kaq e lartë e numrit të bizneseve të vogla, 74% e bizneseve që janë në këtë bashki janë të gjitha bizneset të vogla në kushtet e sotme, do të thotë që përgjegjësia ndaj atyre është shumë e madhe, sepse mund të jetë vërtet që impakti që ato kanë në buxhetin e shtetit, të ardhurat që realizohet nuk është se janë aq, nuk kanë ndonjë vlerë aq të konsiderueshme, sepse është biznes i madh, ai që siguron të ardhurat më të mëdha, qoftë në nivel qendror, qoftë në nivel lokal. Padyshim. Ama biznesi i vogël ka prioritet për t'u parë me kujdes për vetë shtrirjen dhe nivelin e gjërë që ai ka kudo që
kudo që e ushtron aktivitetin. Prandaj nuk e merr dot kollaj se 2 milion, se mbi 2 milion, se pa, janë njerëz, janë familjar, përgjithsisht për sa un kam parë janë mes mosha që nuk kanë më një punë, kanë dalë nga puna herët, as në pension akoma, burre grua ose një vetëm familjar që kanë hapur një dyqan, një aktivitet të vogël tregtar. Për ata është sukses të arrinë që në fund të muajit të çojnë 200-300 mijë lekë të vjetra për një të ardhur mujore që të mbajnë familjen e vet dhe të jenë edhe të vetë të dobishëm, sepse janë 50 vjeçar, 50-60 vjeçar janë ende të ri, nuk ka vende të tjera punë, nuk e di ku është gjithë ky treg pune që ata mund të punësohen diku tjetër. Kështu që do parë edhe fakti që mund ti forcosh në diçka, por duhet u japësh një alternativë tjetër që thuash, ok, nëse nuk të funksionon biznesi, mbyll atë biznes dhe shko puno në këtë industri, në këtë fabrikë, në ndërsi unë nuk e di se ku do shkonin të punonin. Prandaj, përgjegjësia ndaj biznesit vogël është shumë e madhe. Dhe kujdesi që duhet të flasim për Durrësin, që është një qytet e madh, mendoj për qytetet e lartë në Shqipëri. Pas Kukësit, Durrësi ka popullsinë më të lartë në Shqipëri. Prandaj është do parë edhe në aspektin social, impakti që do të ketë. Unë mendoj që e para trëmben, sepse kanë qenë disa fushata të njëra pas tjetër. Sidomos ndonjëherë këto fushatat me sulm që do kontrollohet kasa fiskale, do vjen gjoba, do vjet punësimi. Thon, her mas here biznesin e vogël e trëmbin. Është një, nuk e di sa funksionon, sa ta ardhur realizohen, po efektivisht mendoj që mua më vjen keq kur i mendoj që ata kur i thua do kalosh në TVSH, nuk e kuptojnë qartë çfarë është TVSH-ja. Ata thjesht kuptojnë që do paguajnë një tatim, një taks të re, diçka shtesë. Nuk i thua dot është diçka e thjeshtë, sepse nuk është e thjeshtë as për një ekonomist, nuk duhet të jetë aq, nuk është neglizhencë, ka përgjegjësinë. TVSH-ja është një ndër përgjegjësitë tatimore më të rëndësishme në legjislacionin ton fiskal dhe kudo në botë. Kështu që dhe pritshmëria e organit tatimor është që të vjeli të ardhura nga TVSH-ja, nuk është që po e bëjmë TVSH-n për të formalizuar apo për aspekte teorike. Në fund të fundit të ardhat e para që pret organit tatimor janë të ardhat nga TVSH-ja. Pastaj vjen të ardhat nga tatim fitimi e të ardhat e tjera. Pra, përsa bashkëpunues mund të jenë fillimisht apo mirë kuptues, ndryshimi është i madhe, është për një periudhë afatgjatë. Nuk po flasim për një ndryshim që do jetë për një periudhë 6 muaj, 1 vit, dhe sepse edhe shpjegimi që po u japin tani bizneseve më shumë lidhet me nuk do paguash TVSH sepse ke gjendje malli inventar. Nuk do paguash TVSH sepse çmimit që ke blerë këtë ujin, do i shtosh dhe dritat, do i shtosh dhe këtë dhe s'do paguash. Nuk është e vërtetë. TVSH-n do ta paguash mbi koston, jo thjesht mbi çmimin e blerjes. Je i detyruar sepse nesër tatimori mund të jetë mirë kuptues këto kohë të para. Do kaloj një vit, do bëhesh subjekt i rivlerësimeve, sepse ti nëse këtë e shet nën kosto dhe jo nën çmimin e blerjes, por nën kosto, që do të thotë e ke bler 5 lekë, do t'i shtosh dhe 1 lekë drita, do t'i shtosh dhe 1 lekë ujin, do t'i shtosh dhe shpenzime qeraje, çfarë ke, dhe pastaj do bësh çmim shitje me TVSH-n dhe TVSH-n. Pra, nuk në parim përveç periudhës parë që mund të themi është kjo inventari fillimit që mbase do ketë TVSH të kreditueshme, i thuhet të zbritshme, edhe për këtë dyshoj, sepse biznesi i vogël përgjithsisht inventarin e ka pa fatura fare, se deri tani s'e ka marrë, s'u ka dashur. Edhe marrëdhënia me furnitorët është problematike, pasi shumica e furnitorëve janë me çanta. Ka një sër problematikash është biznesi i vogël. Prandaj në fund ajo do të jetë një kosto, mund mos jetë për 6 muajt e parë. Po ne nuk flasim për një ndryshim që është për pak kohë, flasim për një ndryshim hyrë si, që është vendosur dhe do të vazhdojë. Kolegu e din se ka qenë drejtor tatimor dhe në kohën ne unë s'kam qenë ndonjëherë në organet të shtetit, kështu që ne flasim me gjuhën praktike, themi është kollaj të hysh në TVSH, po për të dalë, s'ke për të dalë më, sepse organet tatimor është shumë bashkëpunues në fillim, po pastaj nuk është kaq kollaj që tani po çohen, po iki, po dalë, po. Kështu që ne kur flasim për ndryshime, se është ligj zbatues dhe synimin dhe objektivin e ka të krijojë të ardhurat. Ta dhe çdo ndryshim në fund fundit ndodh për të krijuar të ardhurat shtesë, që është dhe e drejtë, sepse nga të ardhurat më shumë do kemi shërbime më të mira, do kemi përmirësim të gjithë treguesve të tjerë, jemi dakord, por ndryshimet duhen bërë graduale. E para duhet një fushatë më e gjerë sensibilizuese, informuese për biznesin, që nga media ju keni një rol shumë të rëndësishëm. Mendoj që specialistët do duhet të le të bëheshin edhe të mrzitshëm apo të lodhshëm, po të shpjegonin biznesit që jo çdo gjë duhet të friksoj. Nuk është për të trembur çdo gjë, sepse gjërat ndryshimet ndodhin dhe për më mirë më mbrapa. Ama duhet i kuptosh. Në kushtet kur nuk e kupton ndryshimin, bën gabime me dashje apo pa dashje. Prandaj ti thuash biznesit vogël që pa merak nuk ka ndodhur gjë, nuk më duket e drejtë. Se si do jetë impakti në të ardhmen, mendoj që
Unë nuk e di nëse vërtet biznesi i vogël do të falimentojë, do mbylli biznesin sepse e kanë të vetmin burim të ardhurash, tan 75% është biznesi i vogël. Unë mendoj që do tentoj të rrisi çmimet, se i duket si më kollaj, por nuk do të rrisi 3 muajin e parë, se 3 muajt e parë do paguaj vërtet TVSH. Diku te 3 muajori i dytë apo më mbrapa. Në fakt do filloj çmimeve kanë nisur. Edhe unë kam perceptimin që unë kam dhier që ka një influencë të, se sa ta kuptoj ai që nuk më ka kapur mua, nuk e pse i fut një rritje çmimi edhe. Ne kanë nisur pikërisht nga tregu i frutave. Ja tregu i frutave ose tregu industrial, pra tregu i ambulantëve, të cilët nuk preken. Nuk preken, po nuk e din sot një subjekt biznes i vogël ishte i shërbimeve, është poshtë, më thamë, edhe unë thajam TVSH duhet të arrisë shmimin, jo, e para nuk jenë TVSH, thash, sepse do njoftohesh, besoj nga organit atimor, duhet të ketë njoftime në kohë, nuk e di se si do organizohen, dhe, por frika e asajt ndryshimit e ardhur kështu me njëherë, i për fakti kryer, do t'i trëmbi dhe do tentojnë të rrisin çmimet. Pastaj konkurenca ashtu siç thotë kolegu, është e vërtet, nuk do t'i lejoj gjatë, sepse kur të shohë që nuk do, për të njëjtin çmim un po shkoj te supermarketi, s'kam se e blej te ty, do të shoj në më tej, por momenti i mbylljes biznesit mendoj se do jetë në një moment të dytë. Si fillim do jetë rritja e çmimeve, kështu që më shumë për t'u ankuar, për të bërtitur duhet jemi gjithë si qytetar, apo të friksuar duhet jemi si individ, si konsumator, sepse TVSH-ja në fund të fundit është e paguan konsumatori final. Në fakt që lëvizje e fundit e kryeministrit Rama ishte ulja e tatim fitimit për një kategori të biznesit të vogël. Sa do ndikoj kjo? Në rast se bëhet realitet gjithmonë. Janë dy gjëra të ndryshme. Atëherë tatim mbi fitimin natyrisht paguhet nëse biznesi realizon fitim. Por me këtë veprim që ka bërë, duke i kaluar këto biznese të vogla pra me TVSH, natyrisht nuk besoj se do ngelet ndaj biznes në këmbë. Sepse u servir si një lehtësimi biznesit vogël. Ja. Do të thotë që ti heqësh tatim fitimin apo ti ulësh tatim fitimin një biznes që s'do të ekzistojë. E rëndësishme është këtë biznes ta fuqizojmë nga biznesi vogël, të rrisit xhiron dhe jam dakord ta ulësh fashën e tatim fitimit, ta bësh edhe 10 milion. Më fal, ta ngresh nga 8 milion të bësh 10 milion, por ti krijosh bazën këtij biznesi që ky biznes të rritet, të fuqizohet, ta stimulosh. Ky jo vetëm që s'po fuqizon, por po e tkur këtë biznes. Duke vendosur të vëshën, duke shtuar të barë të kostove, dhe naturisht ky biznes do mbyllet, do falimentoj për mendimin tim. Pra, ulja e tatim fitimit nuk është se do sjellë ndryshim. Kujt do të ulësh tatim fitimin nëse biznesi do falimentoj? Për çfarë do ulësh? Për demagogji. Kjo është thjesht për të justifikuar politikisht atë veprim që bëri. Më ndeshme do ishte të thoshte që unë do ta heq të vëshën për këtë biznes dhe do t'i kthej siç ishte më parë, se sa të premtosh të shi që vazhdo t'i rezisto, rritu për 10 milion lek, kur ai nuk do ketë më as para për të qunë shpi, as atë 13.000 lek që i doli si pas logarinës, do ketë mundësi ta qoj shpi, se do të fusë, do t'ull pas të atim fitimit dhe apaj 5%. Kjo për mua është demagogji dhe me sa duket nuk ka. Nëse e kuptova, unë ndryshimi ishte për fashën mbi 8 deri në 10, nuk do ta rrisi deri në 10, po deri në 8 është dhe tani 5%. Po deri në 8. Kështu që do përfitojnë biznesi i madh që ka qenë 8 deri në 10, do bëhet i vogël dhe do ketë nga 15. Dhe kjo ka nevojë për ndryshim ligjor, sepse lehtësitë tatimore ndërtim tatim fitimit nuk mund të ndryshojnë, nëse regjistrohesh jemi tatim fitimi 15% apo si biznesi i madh, nuk mund të kthehesh më me 8%. Gjithsesi është çështja e tij, mund të. Është çështje teknike pastaj. Mund ta ndryshoj. Në vim të asaj që thotë kolegja, unë duhet të shtoja edhe dy gjëra për biznesin e vogël natyrisht, për këtë barë të rëndë që i shtohet 20% në TVSH-s. Ky biznes në totalin e të ardhurave kombëtare kontribon rreth 1%, pra pesha që mban ky biznes në drejtim të kontributit në të ardhurat kombëtare është rreth 1%, pra një shifër e papërfillshme. Në lidhje me pretendimin e kolegëve të tjerë apo specialistëve të fushës që pretendojnë se do ishte më mirë që të futesh në gjithë bizneset nga zero me TVSH, sepse kështu gjoja e kanë disa vende të tjera. Do është edhe për të ulur le të themi këtë konkurencën me fashës para dysh dhe mbas dysh. Ne po themi të mbrojmë këtë pjesë që po shkputet, që po shkohet drejt falimentit dhe kjo po të bëhet do na falimentonte edhe këtë pjesën tjetër. E kanë disa vende, jam dakord me idenë që teknikisht argumentojnë disa kolegë që ka dhe vende tjera që kanë fashën zero, pra gjithë bizneset janë me TVSH, por janë në ato vende që TVSH-n e kanë tulët, nuk e kanë 20%. Dhe kanë të diferencuar për produktet bazë që shesin këto bizneset e vogla që ne i quajmë biznese, por këto janë bizneset vetëmbajtjes, këto janë kryesisht ushqimore,
janë prodhues bujqësor, blektoral, etj. Një pjesë të tyre blejnë treg qëre të vogla dhe i shesin për të majtë familjen me bukse. 2 milion gjiro vjetore i bie të bësh një gjiro ditore rreth 6.000 lektreja. 6.000 lektreja janë 20 bidona qumësht apo uje, ku ta dion e tjera tjera. Pra është një gjiro që mund të realizoj cili do që registrohet qenë komtarët biznesit, këtë gjiro mund të realizoj. Pra, që të bëj ullja e të vëshës dhe të përshish një biznesit me të vëshë, duhet të bëj ndryshime radikale, drastike, duhet të bëj një paket fiskale dhe të bëj diferencimi të vëshës. Që do të thot, për produktet alimentare, për produktet e shportës si quhet, le të kishin të vëshë 2-3% deri në 5%. Po jo 20%, 20% është e papërballueshme. E ka Maqedonia 11%. Po Maqedonia ka barrën tatimore e ka 27%, që do të thotë për 100 lekë të ardhura të fitura, po për 100 lekë fitim, pagu 27 lekë tatime. Ne e kishim 27%, e kishim më të ulëtën në rajon deri në vitin 2013, tani, në qeverinë Rama, kjo barë ka arritur rreth 39-40%. Gati-gati po dyfishohet. Pikrisht, për shkak këtyre takseve, dyfisho rrit tatim fitimin, rrit tapin, fut sistem progresiv. Tani, rrit dhe të vëshën për këtë biznese, natyrisht një barë e tillë është e papërballueshme. Kjo do të ndikojë tek investimet e huaja direkte, do të ulen dhe investimet e huaja direkte, sepse investitorët e huaj për të investuar natyrisht shikojnë barrën tatimore, shikojnë politikat lehtësuese që kanë, si në fund fundit vinë për të fituar, nuk vinë për të rrezikuar paratë e tyre, të sjellin kapitalet e tyre në Shqipëri për të rrezikuar. Pastaj janë dhe faktorë tjerë që natyrisht bazohen për të investuar. Po kryesore është barra tatimore. Para gjë që pyesin është sa do paguaj për 100 lekë të ardhura, për 100 lekë fitim që do të realizoj. Kështu që mendoj në të gjitha këto drejtime, pra është e parakoshme natyrisht futja e gjithë bizneset me TVSH. Për mendimin tim personal, duhet të diferencohet TVSH-ja. Për produktet më të rëndësishme duhet të jetë 2-3% deri në 30-40% për produktet e luksit, për ato që natyrisht shpenzojnë për luksin. Me gjitha të duhet prenuar se informalitetin në ekonominë shqiptarë është i lartë. Dhe këto ndryshime fiskale për te i rritjes të ardhurave për arkën e shtetit synojnë edhe zbutjen, ulljen e informalitetit në ekonomi. Sa mendoni se do të ndodhë kjo? Pasi të gjithë duam një ekonomi më formale. Patjetër. Është e vërtet që ky diferencim midis të voglit, biznesit vogël dhe të madh, ke nevojë për faturë, s'ke nevojë për faturë, ka çuar në shtesën e informalitetit që sidomos në xhirimin, në qarkullimin e madhrave, tregtisë. Është një fenomen që ndodhe midis biznesit madhe të madhe, nuk është se tendenca për mos të paguar takse tatime është e përgjithshme, nuk është, por realisht të bëhet e gjithë këndryshim e madhë, që prek një nivel kaq të gjërë të familjeve shqiptare, sepse po lufton si e vetë, si një mënyrë, o e vetëme, o një mënyrë më eficiente për të luftuar informalitetin, më duket si të thua, si s'kemi që ati bëjmë ti tani të madhe, po meremi me ty, se ty të menagjëm më kollaj, o po gjim një mekanizm që s'ka rëndësi dëmi, o po efektet që të sjell ty, po me këtë rast ne po gjurmojmë atë tjetrin, të madhin. Unë nuk besoj se do ndodhi gjithë ky ndryshim i madh informalitetit, sepse biznesi vogël akoma nuk do e kuptojnë nëse i madhi do i thotë, gjë po ta dhash me gjysmën faturë, me pa faturë, do t'i jap gjysmën çmimit, të vëshën ti ma merr, unë nuk e kanë idenë e ç'do të thotë vërtet cikli i plot i qarkullimit të mallit nëpërmjet faturës tatimore, se sa të rëndësishme e ke ti. Biznesi vogël është mësuar të pyesi vetëm sa më kushton ky mas, sa më lirë do ma japësh. Nëse ai do t'i thotë i madhi prapë. Kjo na prek gjithve dhe si konsumator. Ej, është pak në mentalitet. Në bjerit në internet të gjithë shqiptarët, kryesisht, jo të gjithë për të mos e përgjithësuar, tentojnë të hynë në marrëveshje me shitësin e mallit për t'i thënë pa faturë. Ma ul pa faturën që mos pagoj. Që mos pagoj. Kjo mbase bën kudo, po ne kemi, është çështje edhe mentalitet. Mendoj që munguar ekonomisë tregut na bën të tillë që më së do të dojë kohë, nuk besoj se vërtet sapo të nisi ky mekanizëm do fillojë të funksionojë i madhi, biznesi i madh do t'i japi. Unë mendoj gjithmonë që është më kollaj të kontrollosh biznesin e madh sesa të vogël, sepse një shtrirje kaq e gjerë në numër biznesesh, në aktivitete tregtare që ti pastaj duhet se tek ne sistemi
kemi është në vetë deklarim. Pra, edhe këto deklaratat e TVSH-s janë se cili biznes do vetë deklaroj ose ekonomisti që do t'i përgjigje, do marri përsipër ti bëj shërbimin financiar, se vetë nuk e bëjnë dot. Mendoj se nuk e bëjnë dot, tani po do ketë bizneset vogla që mund ta bëjnë dhe vetë mbase, por... Por të kontrollosh biznesin të kontrollosh, e madhën pastaj edhe në lidhjet me politikën... E, mbahet më e vështirë ndoshta, se nuk është aq e vështirë ta kontrollosh të madhin, sepse i madhi të gjithë madhin në kalonë përmjet doganës, pra të gjitha hyrjet, blerjet i kontrollon. Për t'i kontrolluar, a ka deklaruar shitjet, i bën inventarin fizik, midis letrave dhe fizikut, është e vështirë pa diskutim, por mendoj se ka më shumë mënyrë të kontrollosh të madhin se sa ta shtrish dhe të kontrollosh të voglin në blerje që do bëj. Mbase unë kështu në lidhje me informalitetin, natyrisht këto biznese që ka sjell ndryshim kjo masë fiskale. Atëherë, për sa i përket informalitetit nuk do ta kërkojmë ke këto biznese që xha janë të regjistruara dhe deklarojnë deri në 2 milion lekë, dhe hajde t'i fusim TVSH për të ulur informalitetin sepse ato janë formal. Informaliteti natyrisht është një fenomen që bëhet nga bizneset e paregjistruara apo pa deklaruara. Për hir të vërtetës këto biznese kanë ardhë drejt mbylljes, drejt lufta ka qenë permanente gjithmonë në administratën statimore, drejt minimizimit. Problemi shqetësues këtu për mendimin tim është evazioni fiskal. Por evazioni fiskal nuk e bën ai dyqani lagjes që realizoni xhiro 2 milion në vit, që bëni xhiro 6000 lekë në ditë, por evazioni fiskal dihet se kurse bën në Shqipëri, e bën biznese të mëdha, e bën kryesisht industritë rënda, mallrat e forta, atje është evazioni më i madh. Po ti referohesh të ardhurat tatimore, të ardhurat tatimore që arktohen në buxhetin e shtetit, 10% e korporatave, bizneset mëdha realizojnë 90% të ardhurave tatimore në rang kombëtar. Kështu që 90% që tjetër realizojnë vetëm 10% të ardhurave kombëtare. Mendoj që vëmendja duhet të fokusohet kryesisht tek këto bizneset të mëdha. Qeveria jo që nuk po përpiqet për t'i kontrolluar këto bizneset mëdha dhe për t'a luftuar evazionin, por përkundrazi po i shpërble këto bizneset mëdha duke dhënë dhe koncesione. Nga dhënat që publikohen nga institucionet e certifikuara, nga banka botërore, FMN-ja etj., të gjitha kompanitë koncesionare në këto vite nuk kanë paguar asnjë qindark në buxhetin e shtetit. Kur ato, të paktën, duhet marrë një peshë të konsiderueshme në drejtim të pagesës taksave kombëtare, taksës së rendës minerare për shfrytëzimin e tokës, akcizën, taksa të tjera për taksën e qarkullimit të naftës, flas për kompanitë koncesionare në pushtin e naftës etj. Ato jo vetëm që nuk po paguajnë, po përkundrazi, po grën, po shpërdorin dhe ato taksa tonat apo të bizneset të vogla, duke ju ia dhënë qeveria si shpërblim për koncesionet që ju jep dhe që s'marrim asnjë lloj shërbimi faktikisht. Ky është problemi madhor për mua. Nuk bën evazion biznes i vogël. Ai është biznes i vetëmbajtjes. I vetëmbajtjes do të thotë maj veten e vet në punë, do të maj familjen me bukë. Kaq. Në fakt pikërisht kjo fash pogoditët. Në fakt këto kontrata koncesionare dhe dëmi që i sjellin shtetit dhe krejt shoqërisë shqiptare kryesisht i faturohet periudhës në kapërcim të pushteteve dhe kryesisht Partisë Demokratike me ato, me gjitha të nuk po ndalemi këtu. Unë nuk duhet bëj politikë, por në kohën e partisë. Jo, të dëmtuar jemi të gjithë në kohën e qeverisës Partisë Demokratike, paktën taksët minerare, detyrimet e sigurimeve shoqërore, etj. I paguanin. Sa tani, media juaj ka dhënë, vetëm një kompani përpunimit naftës ka rreth 600 milion të reja detyrime për sigurimin shoqërore të dy vite pa paguar. E plus tjerat. Imaginoni të shihni se çfarë evazioni fiskal është apo çfarë dëmi është për buxhetin e shtetit. Dhe jo vetëm që s'po bëhet asnjë përpjekje për t'i mbledh, por përkundrazi ju jepen si shpërblim dhe koncesione. I bën lehtësira fiskale. Jepen edhe paja të tjera, i bën lehtësira fiskale e tjera. Janë hartuar ligje apo stafat? Tamam. Një dyqani, lagje tham në ishëm apo në periferit Durrësit, e merë e futën të vëshë për nëzirë dhjam nga plezit si që thonë qytetarët, dhe bë përjashtime nga taksët për 10 vite, një hoteli me 5 vija me kuta dion, që do ndërtohet nga sot e tutje. Kjo po e për të nëzitur pak turizmin elitarit, cili... Po, shërbeve këti... Të bëjmë një shërbeve turizmin normal, pas taj elitarit. Normal që ke, shërbeve kësaj që ke, dhe akord, jam, unë duhet stimulojmë thithin e bizneset të uja. Të bëjmë një gjërë të vogla, se të mlaja të bëhen vetë, a i që ka para dhe që i pëlqenë Shqipëria, vjen investon. Do vi një loj edhe me taksa. Do vi një loj.
Por kjo edhe ca biznese të tjera që kanë kontribuar kaq vite dhe ke përgjegjësi për këto biznese, të paktën mbroj, ruaj dhe mos i rëndom më shumë. Jo merr nga këto dhe jep koncesionarëve. Kjo është e papranueshme. Ose ofroi opsione zhvillim të industrisë, sektor të tjerë, strategji, stimuloj industri të tjera që të ketë mundësi zgjedhje. Po, bujësia, të ketë mundësi zgjedhje. Nuk është atë që gjithë jetën mund të jesh biznesmen i atit dyqanit vogël, por duhet të kesh një alternativë. Nëse nuk ke alternativë dhe ti dhe këtë që kam, po ma bën të vështirë, se di se kush është përfitimi. Sinqerisht, më duket ndryshimi i vështirë. Para se të kalojmë te buxheti i bashkisë për vitin 2018 dhe paketa fiskale që e shoqëron atë, pasi kjo është dhe tema që prek një komunitet dhe më të gjerë sa i biznesit, do të doja një opinion tuaj në lidhje me situatën e krijuar me kompaninë Galf. Tani më sa jam informuar nga media për herë të vërtetës, dhe kjo është një skem mashtrimi. Është një skem mashtrimi, por të thuash që na mashtroi shtetin, spagoi detyrimet e tjera kur administrata ndëtimore ka qenë ekzistente, atë detyrë ka pas, atë mision ka pas, kjo më duket pak e habitshme. Jo, të nuk është rasti i parë në Shqipëri. Shumë skema shpërthejnë masi kanik drejtues, kanik aksionerët, kanik drejtuesit dhe thjesht për ta justifikuar pastaj e publikojnë që i iku dhe në lau kaq para pa likuiduar, po kaq borxhe etj. Megjithëse në holësisht nuk e di se si qëndron problemi, por informacionin e kemi gjithë pakët sepse ishte një zhvillim i shpejtë që u mor vesh në media, por duket e çuditshme se këtu tek ne një biznes i vogël të dojë të mbyllet i shkreti o një SHPK që s'ka bërë asnjë ditë aktivitet, ka shoqëri tregtare pa aktivitet fare ose kanë bërë një minimum veprimtari, të arrin të mbyllen, të likuidohen, të është janë procedura pa fund. Pra, këtu tek ne është kaq e vështirë, është shumë e kollaj të hapësh një biznes për 24 orë hap, është kaq e vështirë të mbyllësh një biznes. Një sër procedura. Janë shumë, janë të gjata procedurat, të gjata kostot, burokracitë të tjera. Pra, në një realitet shqiptar ku biznesi shqiptar i vogël, i mesëm apo i madh ka vështirësi të mbyllë një aktivitet sepse e gjejnë apo janë të se si një biznes kaq i madh mund të papritur dhe askush mos të ketë informacion çfarë ka ndodhur, duket e çuditshme, por nuk jam në dieni të detajeve të mëtejshme, do ta shohim ndoshta në zhvillimet më tej. S'është rasti i parë. Në studion ton drejtori i taksave të Bashkisë së Durrësit pohoi se me ndryshimet e reja qytetarët do të paguajnë më pak taksa. Në fakt, Këshilli i fundit, mbledhja e fundit e Këshillit Bashkiak rrëzoi poshtë këto ndryshime të propozuara, duke deklaruar se qytetarët rëndohen. Dhe të dyja forcat politike në opozitë në Këshillin Bashkiak, të cilat ju i përfaqësoni, ishin kundër këtyre ndryshimeve që rëndojnë qytetarin. Ka një gjë që duke mi dy opinione të kundër të apo të njëti ndryshim. Ndryshimi është po aji, por administrata bashkiake që thot qytetarët po lehtësohen nga taksat dhe synohet regjistrimi i pronës që është i drejtë objektiv. Kësaj ulje taksash dhe nga ana tjetër, një tjetër opinion qëndrim. Tani, unë mund të them mendimin që e shpreha pak a shumë dhe në Këshillin e Bashkisë që ligji ka ndryshuar, është një ndër ligjet ndryshoi me vendim qeveria, kështu që është ligj që ka prekur, ky ndryshim ka prekur të gjitha familjet shqiptare. Dhe Bashkia e Durrësit do ta bënte ndryshimin në paketën fiskale për të përshtatur ndryshimit ligjor. Tani e thënë e përmbledhur shkurt, sakt, pastër, ligji e ka rritur, domethënë me ndryshimin që me mënyrën e re që se si llogaritet dhe me ndryshimet që ai ka sjell, taksa e pronës, sidomos taksa mbi ndërtesën, taksa që secila familje paguan për apartamentin e banimit ku jeton, dhe pastaj edhe biznesi ku zhvillon aktivitetin, efektivisht rritet. Mund ketë një kategori që të ketë një lehtësim të vogël, do ta themi më mbrapa. Në fakt nuk po flasim për kategoritë që përfitojnë dhe që janë të shumta, dhe është një mas goxha e mirë për zbutjen e. Po, flasim ne kundërshtuam ose ne kërkuam, propozuam, por nuk na i pranuan. Atëherë ndryshimi i ligjit detyron bashkinë që ta bëjë ndryshimin në nivel vendor. Bashkisi jepet vetëm mundësia ta aplikojë një zbritje 30% të taksës që është vendosur me ligj. Kaq ka mundësi të bëjë. Në nivel kombëtar, ndryshimi që ka ndodhur me taksën e ndërtesës, taksën e pronësisë, ka sjell një vlerë të lartë
të për metër katror të apartamentit banimit. Për qytetin e Durrësit është caktuar 67.500 lekë të reja, tiku të 520 euro i bie metri katror, por e kanë unifikuar. Pra, kjo vlerë për metër katror, sipas ligjit, është vlerë për të gjithë bashkinë e Durrësit, në qendër, në periferi, në njësitë administrative, kudo, por aplikohet një koeficient i ndryshëm. Atëherë, në paketën e re fiskale që ne na u sol për miratim, ishte bashkia vetë, kishte aplikuar ulljen e 30% vetëm për njësitë administrative. Por duhet theksuar diçka. Në Durrës, taksa mbi pronësim ka pas një diferencim brenda qytetit të Durrësit për apartamente për të ndërtuara përpara 93-shit dhe mbas 93-shit. Dhe për apartamentet më të vjetra, do të thon familjet që banojnë në shtëpite ndërtuara para 93-shit, ka qenë 15 lekë për metër katror. Ndërsa për mbas 93-shit 30 lekë për metër katror. Pra ka një gjysmë për gjysmë, ka një çmim goxha të diferencuar midis dy kategorive brenda në qytet. Ndërkohë që me ndryshimin e ri propozohet që i gjithë qyteti i Durrësit të ketë këtë vlerë 67.500 për 0.05% her metrat katror, që i bie bëhet 33.75 lek ose 34 lek të reja. Pra, nga 15 lek bëhet 34 lek. Nuk mund të thuash që nuk është rritur sepse ndryshimi është i dukshëm dhe i madh. Ndryshimi në qytetin e Durrësit ndihet më shumë për familjet, ta themi, me mundësi ekonomike më të pakta, sepse ata që banojnë në apartamente të reja, në fakt 30 lekë kishin, u bëhet 34 lekë. Ka një ulje më të, ka një rritje më të vogël. Ndërsa për të tjerët rritja është e ndjeshme, por rritjen më të madhe dhe më të fortë e kanë njësitë administrative, që këtë barë fiskale më përpara e kishin nga 2.5 lekë deri në 4.2 lekë për metër katror. Tani u bëhet 23.63, 24 lekë të reja. Është gati 10 herë më e lartë. Për njësitë administrative është kërkuar nga bashkia, është propozuar 30%, por me 24 lekë bëhet dhe mas zbritjes të 30%. Pra efektivisht, ligji sjell një impakt të fortë të rritjes së kësaj takse mbi kategorinë e familjeve. Për këtë duket do na duhet të bëjmë të një emision tjetër duke e pasur dhe administratën që të na japë opinion. E taksave. Unë dëgjova opinionin e zotit Luan. Sepse duket janë dy qëndrime këto të kundërta. Jo. Të dyja palët vinë me argumenta për e dëgjova thonte është unë. Ne duhet të presim faturën mbase për të kuptuar se cila palë është më. Jo, është thjesht 15 lekë që bëhet 34 lekë, nuk e çati thuash kësaj, unë nuk e di se si mund thuash nga 15 34 nuk arritje. Po pastaj nuk e di si e ka argumentuar drejtori. Keni pasur kohë që ta përpunoni materialin, ta analizoni materialin e ofruar nga administrata bashkiake? Sepse dhe ky është një problem vetëm. Fatkeqësisht ekziston një praktikë keqe në bashkinë e Durrësit, materialet këshilltarëve dhe njoftimi për mbledhje bëhet 4-5 ditë përpara, por në shumë raste edhe ky njoftimi bëhet në fund javë, ku shumë përfshir fundjavën. Familjar mund lëvizin ose nuk kanë mundësi ta studojnë. Gjithsesi kjo është detyrim jon ligjor dhe nuk ka justifikim në këtë aspekt, por afati kohor ka qenë shumë i shkurtër për të përgatitur. Gjithsesi ne kemi dhënë opinionin ton mbi bazë faktesh dhe argumentesh siç thon dhe kolegja. Dhe konkluzioni përfundimtar është që taksat tatimi pasurisë është rritur në qytetin e Durrësit, sidomos për banorët e zonave rurale. Për sa i përket mendimit ndryshe të administratës, unë mendoj që administrata nuk duhet merret shumë me çështjet politike, jo sepse kemi xhelozinë si këshilltar, sepse respektojmë mendimin e specialistit, por ato le të vinë të deklarojnë se sa të ardhurë mlidhen nga tatimi i pasurisë në qytetin e Durrësit nga familjarët. Dhe të ardhurat që mlidhen nga familjarët deri më sot, nuk po them zero, po janë më shumë se 1 ose 2% e taksave të planifikuara. Kështu që këtë taksë të është mbledhur kur ishte 1.5 lekë për metër katror në zonat njësitë administrative, e jo të mbledhur sot që është rritur me 15 apo 20 fish. Megjithatë, dëshiroj, uroj që kryetari i bashkisë të vejnë punë administratën dhe të merret me mbledhjen e taksës. Po pse nuk mbledhen politikën dhe propagandën? Nuk është rast për të mbledhur tatimet e taksave. Agjenti tatimor për mbledhjen e taksave vendore është ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve. Ato dhe ndërmarrën ujësjellës kanalizime kanë kadandizur në grop, se siç e dim Durrësi s'ka as ujë, plus se çmimi është rrit me 10 fish dhe atje, dhe s'po arrin të mbledhin dot lekë të ujit. Jo, pa lekë mbledhin më
taksat e ndërtesës. Por ne paguajmë, por mes faturës ujit paguajmë edhe taksat. Jo të gjithë. Një pjesë e familjarëve, natyrisht familjarët me ndërgjegje, ku ta diun e tjerë e tjerë, intelektuale, kanë quar kontratën e paguajnë, por sa i përket njësive administrative familjarëve, s'paguajnë as ujë, s'paguajnë as taksa, s'paguajnë as gjë. Megjithatë, jo që nuk po mblidhen këto taksa, por qeveria ju arriti këtë barrë dhe me 15-20%. Çmimi afrofe që është vendosur nga qeveria, po çmimi referencës që është vendosur për 1 metër katror, 67.500 lekë në fshat, natyrisht nuk është objektiv. Ka pretendime që fshati është ndërtuar dhe vila nga emigrantët e tjerë. Dakord jam unë, të bëhen diferencime. Zgjidhja më e mirë në këtë rast do ishte që çdo familjar të vetë deklaronte vlerën e shtëpisë tij sipas kontributit që ai ka ndërtuar në vite. Kjo do ishte zgjidhja më e mirë, sepse në fshat nuk kanë gjithë me vila. Këto fshat që kanë akoma shtëpia të vitit 60 apo të vitit 50, vetëm me emrin ka shtëpi sepse ka ngelë si ngrehin dhe niveli i ardhurave është zero. Një familje pensionistësh që vërtet mund të ketë shtëpi 100 metra katror, një shtëpi të vitit 60, si mund të paguajë 3.000 apo 3.500 lek në vit taksa. Më parë ishte 100-150 lek në vit, tani është 3.350 lek, 3.500 lek e taksa. Në fakt do të ngrihen grupe për verifikimin në terren, të cilat më duket se do shtojnë kostot e qytetarëve dhe një pjesë për një pjesë bashkëpunimi me hipotekën. Të ardhurave do shkojë për të paguar këto grupet e verifikimit. Deklarimi mund të bëjë pa kosto fare, pa shtu aparatin burokratik bashkisë, vetëm morën rrogën dhe abuzojnë. Por çdo familjar të deklaronte si për faqen e vet vlerën e shtëpisë. Por vetë deklarimi nuk funksionoi, kam përshtypjen. Duke deklaruar natyrisht çdo qytetar ndjen detyrimin ligjor pastaj që ta paguajë të taksi ka vetë deklaruar. Kjo është formë demokratike natyrisht. Në Shqipëri mungon vetë deklarimin, në Shqipëri mungon hipotekat, janë rrafë pa informacionin nga zyrat e regjistrimit të pasurive të palueshme. Në Shqipëri sa real do ishte ky vetë deklarim? Në fakt se ka do ishte drejt bashkëpunimit. Duhet kultivuar, duhet ndërgjegjësu. Në Shqipëri çdo gjë bëhet në mënyrë arbitrare dhe nuk mlidhen pastaj tatimet e taksat. Si ta zgjidhim, hajde të shtojmë prapë aparatin burokratik të bashkisë, punësojmë me ca të tjerë, trisim kostot etj etj. Sa është produktiviteti? Produktiviteti zero. Të mbledhës në gjithë teritorin e bashkisë durës dhe 1% të atimit të pasurisë nga familjarët, për çfarë duhet kjo administratë në fundit, për të na rritur kostën eve si qytetarë. Kështu që këtu duhet parë thelbi, jo tek rritja e të atimeve dhe takseve. Duhet me qenë sa më objektiv, i bazit dhe deklarimit, çdo qytetarë, të ndërgjësot. Po thoni që dhe atë votën kundër. Patëm dhe i propozim tjetër në fakt, dhe ishte kolegu që e kërkoj, që lidhe me biznesin e vogël në njësit administrative që nuk mund të jenë e njëjtë me dursin e shpjegonse. Dhe për biznesin e vogël, datimi i pasurisë paluqme u propozuaj që të ule me 30%, sepse nuk është normale. Që nuk e kanë, ata nuk e kanë të parashikuar kështu. Një biznes i vogël, një dyqan që shet fruta perime apo ushqimore në fshat, të paguaj një lloj taksë si një biznes që shet në lagjet kryesore. Këtë paketë fiskale është parashikuar një lloj. Për metër katror. Në paketën fiskale dhe. Pra nuk ka diferencim në këtë. Nuk ka diferencim. Ne kërkuam një e bëri në fakt ishte kolegu që bëri propozimin, por ne gjykojmë të drejtë që të ketë, meqense bashkia ka të drejtë të bëjë një ulje 30% dhe për kategorinë, meqense folëm për biznesin e vogël, vështirësitë e tjera që ka, aq sa mundemi të bëjmë dhe nuk janë pak, sepse në biznesi i vogël vetëm në periferi është të them unë se i kisha rreth 9000 biznese. 9000 janë gjithsej, 6000 ca janë në periferi. Në njësi janë 1380 biznese të vogla. Në njësitë administrative të tjera, domethënë jo dursi, janë gati 1400 biznese të vogla, të cilat me aplikimin e kësaj takse të re do të rritet barra fiskale. Bashkia ka mundësi, nuk kemi mundësi të ndryshojmë ligjin, të paktën ne në nivel lokal. Mund të aplikojmë 30% ulje dhe ne kërkuam që meqense nuk është parashikuar, bashkia vetë nuk e kishte parashikuar, ne kërkuam, propozuam që të ketë një diferencim dhe të aplikohet ky 30% edhe për biznesin e vogël në njësitë administrative përreth që të kenë një farë lehtësie për ai sa nevojë. Pas mbledhjes keni marrë reagime nga administrata bashkiake nëse do t'ju reflektoj këto kërkesa? Nuk jam ndjeni të reflektimeve, por thash administrata për mendimin tim ka detyrën që të mbledhë tatimet e taksave bëjë detyrën ligjore që ngarkon ligji. Kjo
kjo mendoj unë që është detyrë kompetencë e administratës. Unë shpresoj në një bashkëpunim, ende nuk e kam, sepse mbledhja bashkisë ka qenë para pak ditësh, por unë shpresoj që bashkia do të ketë një dëshirë bashkëpunimi për të bërë aq sa mundemi, nëse kemi mundësi të bëjmë një ulje 30% për familjet në qytet dhe për bizneset e vogla që prekin periferinë dhe njësitë administrative, unë mendoj që do jetë edhe vullneti i majorancës për të bashkëpunuar dhe për ta bërë në radhën e ardhshme paketa fiskale të kalojë me këtë ndryshim. Shpresoj të paktën, po ende nuk kemi arritur në një bashkëpunim teknik të saktë. Edhe qytetarët e bizneset që operojnë në Durrës. Ne për qytetarët natyrisht jemi për të bashkëpunuar me çdo forcë politike, pa ngjyra, pa pretendime, pa absolutisht pas një lloj paragjykimi, por me qëllim që të çdo vendimarrje të jetë në interes qytetarëve, sepse në fund ato na kanë votuar dhe jemi për të mbrojtur interesat e tyre. Në fakt thatë se ka një problematik që është e mbartur, nuk është vetëm këti mandatit të bashkisë së Durrësit, por edhe në mandatet e kaluara, në lidhje me vjeljen e taksave dhe detyrimeve. Ato pak detyrime që vilen, ku shkojnë? 30% e buxhetit të bashkisë është nga burimet e veta. Pra, vetëm 30%. A keni informacion ju si këshilltar bashkiak për shpërndarjen e këtyre të ardhurave? Atëherë, një nga arsyet mendoj unë që qytetarët nuk paguajnë në mënyrë vullnetare, nuk përmbushin detyrimet ligjore para mënyrë vullnetare për të paguar taksat e bashkisë, është se kanë humbur besimin ke pushteti vendor për administrimin e këtyre taksave, për kthimin e këtyre taksave në shërbime. Sepse siç dihet, taksat paguhen me destinacion për të përfituar shërbime. Janë të patjetërsueshme, janë të pakthyeshme. Nisur nga fakti që bashkia nuk ka transparencë as në drejtim të mbledhjes taksave, nuk ka transparencë as në drejtim të publikimit projekteve, nuk ka transparencë as në marrjen e mendimit qytetar apo informimit qytetar për investimet e mëdha që bëhen, të cilat janë grupuar në qendër të Durrësit, po Durrësi tani nuk është më vetëm qendra, dhe në qendër janë orientuar për betonime, për shpërdorime etj. Sepse nuk mund t'i bëj kashëllik tani një bunker betoni torrës 3000 vjeçar me cilën krenohet Durrësi dhe krenohet Ballkani. Megjithatë kjo është çështje politike, është tjetër çështje, por them që qytetarët e kanë humbur besimin tek administrata e bashkisë, tek kryetari i bashkisë dhe ky është një tregus që nuk paguajnë taksa. Përveç kësaj pastaj në qytet mungojnë shumë shërbime. Për mos më thon gjitha shërbimet. Ndriçim ka vetëm qendra e qytetit, po të kalësh mos pallatit të kulturës, apo po të futesh në rrugicat e tjera, pa diskutuar këtu knetën e lagjen 16-18 që s'ka ndërqim fare, natyrisht që Durrësi s'ka ndërqim. Kur vjen fatura çdo fund muaj, natyrisht që faturohet tarifë ndërqimi. Ku është ndërqimi? Pra qytetarët e kanë humbur besimin në bashkia, e kanë humbur besimin se s'po marrin shërbime. Durrësi është qyteti më i zhurmshëm, qyteti më rrëmuj, qyteti që shpërdorohen më shumë fondet para syve të qytetarëve. Të hapësh një rrugë 5 herë për 5 vjet, të investosh vetëm si të shpërdorosh fondet kur kemë mira probleme të tjera për të zgjidhur, për lehtësuar jetën e qytetarëve, atëherë çfarë pret pastaj? Më vjen keq që është kjo situatë në Durrës. Unë për vete personalisht mendoj që çdo qytetar duhet ndërgjegjësohet, duhet të kontribuojë, të paguajë tatimet e taksave dhe të kërkojë shërbime. Megjithatë, ju jeni të zgjedhurit e qytetarëve, jeni përfaqësuesit e tyre. Sa bëni ju për të kërkuar llogari se ku shkojnë këto para? Në fakt është e vërtet, ne kemi një detyrim ndaj qytetarëve që të cilët përfaqësojmë sepse me votën e tyre. Sepse shpesh zëri i qytetarit nuk arrin aty. E vërtet është roli i këshilltarit duhet ishte më i rëndësishëm se sa efektivisht është, sepse funksionin ligjor ta themi dhe mundësit i ka. Por në praktikë nuk është gjithmonë aq i fuqishëm sa duhet të jetë. Në fakt edhe sistemi i drejtimit lokal është si kudo në Shqipëri sistem piramidë, do të thonë vendos gjithmonë në krye dhe të tjerët janë si, do të thonë këshilli dhe këshilltarët pak a shumë jemi hallk ligjore e detyrueshme, jo e nevojshme, ta themi kështu. Unë mendoj që drejtimi i bashkisë Durrësit nuk na gjykon, nuk na konsideron të nevojshëm, të domosdoshëm, të rëndësishëm, pra nuk ka nevojë për mendimin ton. Dhe për këtë vjen keq sepse unë e kam eksperiencë të re dhe nuk e kam
pas më përpara dijen. Ndërkohë jeni vendimarës, jeni deputetët e Durrësit. Ashtu e dim që duhet jemi, ashtu dhe na thon, por nuk e kemi gjithë të fuqi të madhe, themi se pavarësisht se ne jemi të gjithë intelektualë, specialistë të fushave të ndryshme, un kam një respekt jashtëzakonshëm për të gjithë kolegët që jemi aty, të gjithë këshilltarët, pak a shumë tani njihemi. Duhet kemi parasysh që Durrësi është qytet i vogël, kuptimin ne njihemi të gjithë bashkë pavarësisht për përkatësive politike që mund të kemi. Në kafe pastaj jemi shpesh me njëri tjetrin dhe jemi të gjithë familjar dhe jemi të gjithë qytetarë të Durrësit dhe interesat i kemi shumë të përbashkëta. Nuk ka rëndësi se je i majtë i djathtë apo i qendrës. Pa diskutim, ndajmë dëshira është që këtë qytet ta kemi sa më të sistemuar, cilësia jetës të përmirësohet, ketë një standard më të mirë, fëmijët tanë mos largohen të jetojnë këtu. Dhe aty në kështill ne mund të bënim pak më shumë. Ndoshta dekurajohesh pak kur shef që mund të thuash diçka, mund të tentosh, po pastaj vendimarrja në fakt kur buxheti ty të hipet në ditët e fundit, ato pak ditë, dhe buxheti flasim është një material 100 faqe. Ka tabela, ka shifra, ka ato. Jo të gjithë janë teknicien, jo të gjithë janë ekonomistë, unë me çimin hymi shohim pak më në detaje, jo të gjithë e bëjnë dhe s'kam pse ta bëjnë. Duhet ishte materiali pak më sintetik, më i kuptueshëm, por të kishe edhe më shumë kohë në dispozicion për ta kuptuar. Dhe të gjithë këshilltarët mund të jepni një opinion pak më mirë se si buxheti funksionon dhe se si po i përmbush nevojat e banorëve të Durrësit. Ajo që un personalisht e kam ngritur disa herë si opinion në këshill, në fakt e kam thënë edhe kur kemi qenë në aleancë me PS-n dhe sot që jemi në krahun e kundërt, kam folur si qytetare dhe opinioni im ka qenë gjithmonë që ky buxhet që potencialisht është i rëndësishëm, nuk është një buxhet i vogël. Durrësi ka të ardhura të konsiderueshme, pavarësisht se 30% i ka nga burimet e veta, 70% i ka nga transferta qeveritare, ka pas projektet nga fondi i zhvillimit rajonal nga FSHR-ja në vlera të larta. Pra kjo bashki e ka pas potencialin financiar për ta bërë të qytet më të mirë, të paktën në këto 3 vite që unë shoh buxhetin. Dhe nëse ti ke në dispozicion 40 milion euro për t'i shpërndar, aty kthehet në një vizion politik, ta themi. Pra, si ti don t'i shpërndash, është si një buxhet i një familje, sa të ardhura ke, ai do shpenzosh. Po, se si ti i shpenzon, është e gjykon pastaj ai që vendos të hartoj buxhetin. Dhe këtu ka qenë debati i jon si këshilltar, apo si politikan, apo si qytetar, që ti qosh të gjitha fondet, ose pjesën më të madhe të fondeve, ti qosh vetëm në një drejtim. Pra, konsideroj që gati 70% është për infrastrukturën që themi ne, në sheshe dhe rrugë. Janë shumë të rëndësishme rrugët, por nuk është se perceptimi kur del në përdurës është që rrugët janë të gjitha të shtruar, të asfaltuar. E me gjitha të janë miliona euro që kanë shkuar për beton, asfalt, rrugë, sheshe. Por ti kur bën një xhiro nëpër qytet, nuk e ke këtë sensacion që këtu çdo gjë, cilësia është, rrugët e shtruar perfekte. Un vetë për shkakun doja të kishte kursi biçikletash dhe do lëvizja me biçiklet, po të kishte, gjë që nuk e bëjmë dot. Dhe vetëm ndërkohë dhe investimi më i fundit që po bëhet në trotuare nuk i parashikon rrugët e biçikletave, ndërkohë që trotuaret janë zgjeruar te masë ndoshta për të nxitur biznesin tavolina, se ka një studim që do bëhet për hapësira publike. Hapësira për qytetarën. Janë të nevojshme dhe ato, sepse qyteti ka nevojë për zhvillim, por nuk mund të anashkalosh të lësh 1% të buxhetit pastaj për gjelbrim, për pastrim kanalesh, për vaditje, për kulturën, për sportin, domethënë po të shohësh buxhetin se si shpërndahet. Ti do shofësh që për sektorët shumë të rëndësishëm për jetën e gjithë secilit, për familje, që është të kesh parqe për fëmijët, të kesh gjelbrim në përqytet, të kesh kursi bicikletash, apo të kesh ngrohjet në shkolla, apo qëndra shëndetësore të rindërtohen, të ka sporti, kultura, të kenë fonde më shumë, të gjitha këto bashkë nuk bëjnë as 2% të buxhetit. Të gjitha të tjera shkojnë pastaj sheshe dhe rrugë. Dhe të gjitha këto janë problematika që duan zë, dhe zëri juaj do ishte shumë e fatë i fuqishëm aty ku... Ne na vjen buxhetin në moment fundit që paka shumë është vendosur, shumë ti do të shjo rruga X, po rruga Y, po tani, pse këtë rrugë po, e pse këtë rrugë jo. Më shumë është konceptimi i buxhetit, se ti si i shpërndan fondet. Nëse ti e ven prioritet që duat investoj tek bujqësia, duat investoj tek gjelbrimi, tek parqet, tek jeta sociale, thënë është vizion politik më shumë, besoj unë. Pa diskutim. Pastaj, nëse ty të vjen të përcaktuar që kaq fonde do jenë 12 milion euro për sheshe dhe për rrugë, ti do thuash hiq këtë rrugë e vëra të rrugë, por nuk e bën në një ndryshim të madh. Por përputhet ky vizion politik, ky vizion
me qytetarin, me nevojat e qytetarit, ky është një problem që mbetet në fakt dhe duhet marrë një përgjigje. E në mos marrë përgjigje, duhet ngritur zëri për t'i thënë ca gjëra, ca të vërteta, ca problemet të cilat ne i hasim, se vërtet po zgjerohen këto trotuaret, por ndërkohë nuk ka vende parkimi. Do bëhet. Do bëhen, po bëhet se janë menduar. Po derisa të bëhen, do bëhen private, jo, sepse derisa të bëhen, çfarë do të ndodhë? Ka një mungon pak informacion dhe transparencë në të gjitha politikat, çfarë? Absolutisht. Natyrisht ne si qytetar bashkiak marrim përgjegjësi para qytetarëve dhe jemi zëri i tyre faktikisht. Jo gjithmonë kemi arrit qëllimin apo të përmbushim detyrimin qytetar, atë që na kanë besuar qytetarët, por jemi munduar, përpiqemi jo thjesht për të bërë opozitë, për të bërë zhurmë, por duke i argumentuar me prova, me fakte, projektet që kanë qenë jashtë intereseve të qytetarëve, edhe duke dhënë alternativë gjithmonë kryetarit të bashkisë se ku duhet fokusohet në drejtim të investimeve. Në shumë raste fatkeqësisht propozimet tona nuk kanë gjetur zbatim sepse ai ka pas numrat e votave natyrisht e ka kaluar projektin e vet. Por kështu do të thotë që ne kemi resht dhe do të rreshtim betejën ton për mbrojtjen e interesëve të qytetarëve. Më fal, vërtet, përveç opozitës flitet për buxhetimin me pjesëmarrje. Po. Është një term që ka hyrë prej vitesh, po se zbatohet në Durrës. Jo vetëm që nuk zbatohet buxhetin e pjesëmarrjes qoftë me financimin e komunitetit apo të bizneseve të tjera, po në Durrës çdo projekt bëhet nga një grup i ngushtë të besuar të kryetarit të bashkisë dhe paraqitet si fakt i kryer, pa bërë asnjë lloj konsultimi me grupet e intereseve, pa marrë në konsiderat asnjë lloj kërkese të qytetarëve dursak, të cilët janë prioritetet kryesore. Se nuk besoj që nëse pyet qytetarët dursak, nuk besoj se janë dakord që lulishtet t'i kthejnë sheshe betoni, por gjithë kërkojnë që ato lulishte të riparoheshin, të rregulloheshin, të ristrukturoheshin, vendoseshin disa këndë lojrash për kalamajt në një shatrivan e tjera e tjera. Pra ato pak lulishte që ishte, ai e grabiti qytetarëve dhe i ktheu në sheshe betoni. Nuk besoj se qytetarët, bashkëqytetarët tonë njësive administrative nuk kanë prioritet kullimin e tokave apo sistemimin e kanaleve të ujitjes apo ujësjellësat apo kanalizimet e tjera tjera. Nuk besoj se qytetarët tonë nuk kanë prioritet marrjen e shërbimeve më të mira, furnizimin e ujit 24 orë, ndërçimin çdo rrugicë, çdo lagje, parkexhin siç e thotë ju e tjera tjera. Po dhe ato kryetari i bashkisë po ja merr dhe po ja jep klientëve të tij. Për të furnizuar parkexhet private, natyrisht, po ngushton rrugët, po mbyll rrugët me qëllim që njerëzit mos të parkojnë më në rrugën e tyre, mos të parkojnë, pavarësisht se paguajmë taks parkingu për të parkuar makinën tonë, do detyrohesh të çesh makinën me pagesë në parkexh apo garazh dhe që jo të gjithë kanë këtë lloj mundësie. Kështu që ne nuk do rreshtim absolutisht në bashkëpunim dhe me kolegët e LSI-së her pas here për çështje të rëndësishme, kemi bërë bllokadë. Jo thjesht për të bllokuar projektet e paraqitura, por për t'i dhënë alternativë me qëllim që ai të orientohet dhe të fokusohet tek interesat e qytetarëve, tek prioritetet, tek shërbimet që janë më prioritare. Dhe shpresojmë që në të ardhmen do të punojmë më fort, jo se kemi bërë mirë punën, se kemi pas mundësi të bëjmë më shumë, dhe për këtë ndjen përgjegjësi qytetare. Me qëllim që ai t'i thrasë mendjes dhe t'i kthehet interesat e qytetarëve. Pra, për shumë qytetarë kanë humbur besimin dhe tek Këshilli Bashkiak. Duket si një këshill i diktuar nga qendrimi politik i një lideri dhe thjesht një ngritje ulje kartoni. Nuk është e vërtetë. Dhe mos përballje me nevojat dhe e komunitetit. Dhe veprimet e kohëve të fundit, rrezimi i vendimeve arbitrare për rritjen e taksës pasurisë etj. Tregon të kundërtën asaj. Por ka dhe një problem që tani duhet të themi si që është, janë të pak të ato medje që pasurin realisht debatin që bëhet në Këshillin Bashkiak dhe zërin e opozitës, sepse nuk është të përfajt medjeve, dihet që Edi Rama, qeveria ti, i kanë uzurpuar dhe medjet, natyrisht kanë censuruar dhe zërin e lirë, edhe medjen e lirë, e tjera e tjera, por ne do shpresojmë që t'ja dalim dhe me këto mjete që kemi për ta informuar komunitetin që ne vërtet jemi
për çustin të zërit të tyre mbrojtës të interesit dhe do të jemi deri në fund. Zakonisht synohet që janë fajtorët gjet asnjëherë tek betja. Të paktën në të mediat, media ju për shkak që pasiron realisht gjithë mbledhjen e Këshillit Bashkiak, por media të tjera kombëtare japin vetëm ndaj kronikë dhe japin. Sepse është e vetmja media lokale, vizive dhe por mendoj që ato duhet të informojnë më saktë për debatin që ne atje bëjmë. Ka një problem dhe një shqetësim që është edhe qytetar në fakt. Ju kishit një mundësi për të përballur në lidhje me buxhetin 2018, kur ai u propozua nga administrata bashkiake, por në atë mbledhje ju nuk morët pjesë, ju si grup i këshilltarëve të djathtë. Sipas informacionit që pse? Që kishim natyrisht dhe as nuk dolët në një deklaratë për të sqaruar pse mbajtët këtë qëndrim. Unë nuk mund të flas në emër të grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike se kemi kryetar grupit të këshilltarëve, por do flas si individ. Unë për vete jam gjithmonë të ballafaqohem për gjithçka me fakte, me prova, me argumente. Nuk jam për bojkote. Gjithsesi, me aq informacion sa kam, rezultonte që ai i kishte gjetur votat, si thosh, i kishte bërë pazaret dhe marrveshjet siç u pa dhe publikisht për ta kaluar buxhetin dhe çdo gjë ishte kthyer në një farsë. Ne nuk mund të bëhemi farsë, nuk mund të bëhemi kukullat një debati shterp ku nuk na dëgjohet fjala, ku nuk marrim dot vendim. Gjithsesi thash për vete personalisht jam kundra bojkoteve dhe qoftë i vetëm do të debatoj me argumente me fakte për të mbrojtur interesat e qytetarëve për atë punë ime. Kjo është e rëndësishme, që qytetari të gjejë zërin e vet, qëndrimin e vet në Këshillin Bashkiak, edhe kundër, por edhe pro, për të kuptuar. Kur ka pas çështje në interes të qytetarëve, natyrisht ne kemi bashkuar votat dhe me kolegët socialistë, sepse ata kolegët tonë janë, aty kur natyrisht ka përvaluar interesi qytetar. Por kur nuk ka pas interesat qytetarë, po investimet, projektet, buxhetet e tjera të janë propozuar për interesa personale, për klientelisë, aty kemi reaguar fort dhe do të reagojmë gjithmonë. Në fakt nuk ka çështje më të rëndësishme se paketa fiskale dhe buxheti. Ajo, po më shumë un i do isha thash për te qendrimin e pastaj zgjedhje politike apo ky buxhet që ne do kalonim në 2018 nuk ishte i pari, kemi 3 vjet që pak a shumë. Pa diskutim. Okay. Në vitet e mëparshme kemi qenë prezent dhe kemi bërë oponencë dhe kemi shprop, s'ka ndryshuar asnjë gjë. Më shumë është një ishte një formë proteste, ta themi. Do thënë, të ndërgjeshëm që ai buxhetin mendonim që mund edhe ta shtynte. Ndonjëherë ne kërkojmë shtyrje të mbledhjes, edhe në këtë rast për shembull ishte buxheti shtesë dhe materialet na erdhën të hënën u caktua, ne u lajmëruam të njëjtën mbasdite. Përfshirë fundjavën mezi as bëhej pesdiçi. Dhe me të drejtë ne kërkuam të shtyhej me pak ditë. Vendimet zakonisht janë, domethënë, je përpara faktit të kryer, do bëhet të hënën dhe mbaron. Në ato kushte ti pastaj e din që edhe të shkosh dhe të mos shkosh, po e ka ndarë mendin do e bëj, do e bëj. Dhe në buxhetet e mëparshme është kërkuar her mas here bashkëpunim, shtyrje kohe për të pasur më shumë kohë në dispozicion për të diskutuar. Pa disa, domethënë, në dy vite rreth që nuk funksiononte, domethënë, vendimet ishin marrë, buxheti ishte bërë, e shumta është që nëse ke parashikuar 15 milion, bëje 10, 5 vërit e kjo rruga, po gjëra kaq të vogla dhe aty ndihesh edhe e pafuqishme. Prandaj më shumë ishte një protestë ndaj mënyrës se si hartohen buxhetet. Në fund të fundit, një buxhet ndikon vetëm ne të gjithë. Por nuk e pasoi asnjë deklaratë për të informuar publikun pse nuk qet aty. Dhe ne nuk kemi kryetar të grupeve tonë, kështu që mund të jetë, ne nuk kemi kryetar të grupeve, ato janë pastaj mbase profesionistë. Jam për transparencë, çdo gjë duhet për transparencë. Ju themi qytetarëve që ne s'morim pjesë për këtë arsye ose marrim pjesë. Është një formë që duhet të ndryshoj diçka, sepse buxheti ndikon jetën e të gjithëve, të socialistë, të djathtë, jemi të gjithë bashkë. Prandaj nëse një vit, dy vjet, tre vjet nuk ndryshon diçka që a ka mundësi këtë buxhet ta shpërndajmë pak më ndryshe, që ta ndjejmë të gjithë ndryshimin e këtyre lekëve që nga viti në vit kjo bashki ka. Jo gjithmonë një lloj. Sheshim miliona euro kanë vajt shesh veliera, sheshim te muzeumi që prapë edhe ai është goxha. Dhe prapë do ketë të tjera investime prapë. Por mos pjesëmarrja mos pjesëmarrja është që edhe të kishim qenë pjesëmarrës do kishim thënë do na e kishin kaluar një lloj, më shumë ishte një ne menduam që nuk do ta kalonte në kuptimin kur e sheh që nuk janë pjesë marrës gjysma e këshillit, nuk i kushton të gjë të kërkon të kohë që të gjenim një mundësi bashkëpunimi. Dhe në momentin që ka vota dhe nuk ka dhe kundërshtimin konkret. Është pa mode kështu, e ka pas më rahat, si të thuash, sepse është pak kokçarje të merresh dhe me opozitën ose me zërat, por
Dhe jam e bindur që çdo qytetar i bashkisë Durrësit do donte këshilltar më të fuqishëm, më pjesëmarrës, më aktiv në problematika të tilla që na prekin të gjitha mbi qëndrimet politike. Gjë tjetër, pastaj nëse merren parasysh apo jo, por secili nga ne do donte të përfaqësohej denjësisht në ato organ aq të rëndësishëm të qytetit tonë. E drejtë. Ka vend për përmirësuar punën e këshilltarit, mendoj se është një detyrë që duhet marrë më me përgjegjësi dhe më pak më me vullnet dhe mbase bëhet më mirë në kohë, shpresoj të paktën. Unë ftoj të gjithë kolegët e mi që të jemi të gjithë pjesëmarrëse, në këtë qytet jetojmë të gjithë dhe kemi interesa të përbashkëta. Prandaj nëse bëjmë diçka më të mirë dhe ky Durrës bëhet ai që meriton të jetë, se Zoti e ka bekuar me bukuritë edhe me të mirat që i ka dhënë, por njeriu e ka dënuar, pastaj e ka dënuar me njeriun që e ka vendosur se si do të ish prandaj. Por secili nga ne mund të kontribuojë nga pak për duhet, të ndryshuar. Duhet, pjesëmarrja është e rëndësishme. Të gjithë duhet jemi nga pak pjesëmarrës. Sepse qytetarët apatik i lënë dorët që të rrjetin ashtu si duan ata që kanë pushtetin. Unë ju falenderoj që ishit sot me mua. Faleminderit ju. Besoj edhe ata që na ndoqën morën më shumë informacion mbi atë çka po ndodh, qoftë në ndryshimet fiskale të miratuara së fundmi, pasojat e së cilave ne do t'i ndjekim në muajt në vazhdim, por edhe në lidhje me rolin e këshilltarit bashkiak dhe fuqinë e tyre, sa aktiv janë ata. Të gjithë duam më shumë pjesëmarrje, më shumë angazhim për të pasur një qytet më të mirë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.